Dhe vazhdojmë tashmë me një vajzë tjetër. Po të thëmë Dibran, kjo në taj mendimi që ti the të përkullja. Është vajza që në Shkodër, në Tiran, në paraqitje që na i kena pas me ta, ka qenë vetmja, po e vetmja që na ka thonë këtë falëndrim para dhe pas daljes së saj. E dini vet kush është. Vjen nga Lipjani, Jona Krasniqi. Jona, qa do të dëgjojmë sëm nga ti? Sa do të këndoj këngën, mos japrish një lumturin. E me pas, kemi ndoj përgjit? Po. Në dy rryma, Jona Krasniqi. Punë zonë një pëllum ne shikojmë, duam krasi ata të fluturojmë, zemra jonë ti keta kur troket, me zemra flet. Në çdo stin ku do jam pranveror, dhe në syra ta mbajnë jetën tonë, dashurin, lumturin e pa fund, me ëndra shumë. Cila është poezia? Ku është tukshin hote? E me pas vjërsime. Ku është tukshin hote? Pyeta të gjithë njerëzit, asë një fjallës me than. Pyeta zë qëte malit, a mos e kanë par? Pshërëtin Kosova, po ku gjendë është val? Po thot krushe madhe, mbejtën Dubrov. Ti ishe uniteti, busqeshja e kombit. Luftëtarët po pyesin, ku është tukshin hoti? Po të pret Prishtina, po të pret Prizreni. Ku i u kshin hoti? Po të pret kuvendi. Bisupët e tua, peshon vetë liria. Nuk lidhet me pranga, u këqen Shqiptaria. Fluturimi Shqipes, lartë ku puthën rrit, birin e Kosovës, atje e ka gjet. Ti e tek flamure, tek palet e tia, je tek rënjët e burrit që ka Shqiptaria. Cilin nga ju do të të falë? Mu ma shumë pëlqejve në poezi. Okej. Flasim për këngën, aty ku nuk mundem rrinë notën, e ullë duhen pak ushtrim me arrit notën. Po s'munesh me arrit atë notë, shkon një notë ma poshtë, nuk do të të kushtë, jeri, do të dhe kënga është
e dëgjume disa herë, kështu që nuk do të thotë mos t'ja lujna pak na atë megjën edhe aty, se nëse ai ka knu në cejnë, a dojna me knu pak ma poshë, se po mujmë atje me më rritë, më thonë një ki pak do vrejtje këtu, po me gjithat, kënga edhe për këngën kalon. Për deri sa të poezia, vetëm mos e zgjatë poezinë, mëse kur e jep përfundimin, e fjales më stuji, mëse zgjatë atë germën e fundit, po nëja një pika, po tanë, merë frym pak edhe bonë, më thonë, me këto dy vrejtje pak të vogla, se ndoshta edhe shikusi edhe kush do qoftë mundet me thonë, po mirë, tash kjo është kandidati 7 dhe këta gjithë thanë po, po, për ta spedika, ne mësë harrani, e dim edhe fjallën ju, por me të vërtet, deri me tash kanë shku me po, për apo? Po. Dhe për mu e ke po. Gjithë të jona ka një rëstim të një sukseson për se përket rëtimit të sajnë të talent, në talent shows Bashko, dhe jemi munduar që edhe sot këtë dhe kemi këtu si musafirën atë bëjnë në talent show, është nasi që të kam. Falemderit që isha. Jona Krasniqe! Kur kemi Jonën, do shkojmë nga Lipjani, afer, diku me orë në dorë, 35 minuta, sepse tash në autostradë, shkojmë në Malishev. E nga Malisheva vjen një vajzë mrekullueshme, ajo vjen po ashtu me dy kategori, poezi dhe këngë, e ftojmë në studio Nedi Duarte Kitje, Brinesa! Brinesa, përshëndetje. Jemi me një këngë dhe një poezi. Fillimisht do shkojmë me poezin e me pas i rikthemi këngës. Një Duarte Kitje për Brinesën. Sa kohë ka kaluar, deri sa erdhi kjo ditë. Sa shumë njerëz janë flijuar, sa shumë kemi pritë. Plot sakrifica mundime, plot vuajtje e pa drejtësi, kaloj kjo Kosova ime, gjatë rrugës për pavarësi. Vite e vite të tëra, trimat për liri luftuan, dit e dit të tëra, nëna tona lutuan. Sa e shejt e sa e qmuar është kjo dit, sa me madhë thërasim, Kosova Republikë. Nësa unë, më pas do marrë një verdikt, sepse po të cilë mikrofonin e këngës. Përmderi shumë, e kënërsa kënga që do të këndojnë bashkë është? Avritit pafajsia. Avritit pafajsia, një këngë që do cilë vajza në skinë, do shkrim të vje këtu, edhe ju duar të rokitni, sepse ka një zëtë mërkullushëm, edhe një këngë që në asjel në emocion e gjeneratave të cilat jemi pak më të mlaja. Një Duarte Kitje. Avritët pa fajsia, çfarë faji ka drenica, pse trembën nga fëmia, që treta zem nga lica. Drenica lind veç trima, ju i lini fmit jetima, është një kom që don liri, dhe Kosova Shqipëri. Gjeli ti që këtu ka varet, po ku je adem jasha, shkja drenicën, se kam gjalla zem nga licën. Mos ma prek trollin qiptar, mira vjet jam vete par. Mos ma prek ti shkja drenicën, se kam gjalla zem nga licën. Mos ma prek trollin qiptar, mira vjet jam vete par. Më që një bukur, ardhë nga Brinesa, zëj mirë,
Mir pa ajo që e vlerësoni, ne vetëm mund t'japim kështu ndaj sugjerim se vlerësimi është nduar. Unë çdo po. Unë çdo herë po flas në atë sensin që to ajo në tri, domethënë kur dojnë me mu ushtru edhe me mu bo matë, munën me pas përmisime, kështu që për mu ishte në regull. Faleminderit. Për po. Po, është dy herë nuk mujtë me mërrit. Ta mon notën, ta mon tonalitetin, nuk është krejt gjonë nërmole, mësu, mësu, këto, këto jonë ato që ka ne i pami edhe i dëgjumë të gjithë, por të duhet edhe pak ushtrime. Le poezin merru me këngën, po ta jep fjallën që ki me arrit, e ki po prej me e. Ka besur se nga të si, ka shio të rëgjumë së shme që ti një, aja është vesh 9 vjeqë, mirë po, pushton skenë, pushton talent, është një vaj që nuk e ka problema i ka 10.000 veta, 5.000 veta, 10 kamera, 6 kamera, 1 kamera, 1 telefona, sepse edhe e më në ka artiste, si do rejla bitu që. Qa kemi pregadit sot bashkë? Unë sot kam pregaditur një poezi që quhet Pse mungon durata? Pse mungon durata? Në nduar të kitë tje juaja, si do rejla bitu që. Pse mungon durata? Urimet e të marë si nën? Duat të përqafoj? So s'kam dhurat për ty, se moti i lik qëlloj. Bredha, fusha e molle, fjolca, mos do të gjej? Shpresova që babait, një euro t'ja kursej. Këto janë hollet tona, gjdo dit në shtëpi? Kur mungon paraja, nuk ka lumturi. Edhe para mësueses, keq u ndjeva unë, në një kartolin i thash, unë të dua shumë. E përqafova ngrotë, mu si në nëntime, ja urova 7 marsin, e mbusha me gëzime. E kuptoj mësuesja, se jam një fëmi, pse mungon durata, nuk ka rëndësi. Nëna dhe mësuesja, vërtet shumë më don, mësimi ytë më than, është durata jun. Qash me emocion recitoj ke, sa që ka bëjshë me gjeste, ajde të përqafi një herë, se unë mu qusë po muna, suksese. Unë e poezit zakonisht në është asë më plenë shumë, që që suksese. Në është ti mi dash poezit. E famshme. Prof? Unë si zakonisht me konkret prefekt gjoj diqka, po në këtë rast nuk gjeta asgjë. Se më përri pashë, hajdi një duan të tibje. Falderit shumë. Falderit shumë. Falderit publikit edhe jurijës. Falderit shumë, falderit shumë. Sidorella, falderit shumë në rëpullusë si zdo herë ju tash. Me Sidorellën, sjellë një kamera, sjellë një sardonje, është e njejta. Mesin prapë këtu, sepse pashtu gjenë një vaj që ka shumë talent, gjenë një vaj që ajo niset me monologun, e delte poezia, e pi poezi se ka pesen, për gjithësësin tri favorët është e mira. Eftojnë në nduar të kitit joja, Rinesa Bityqe! Sa të dua o Shqipëri, sa ma ngjej e sa dëshirë, për ty gazë e dashuri, mund në zemër më kembirë, se për mua o atë dhe, je një lule atë që vyërë, sa nuk gjindet për mbi dhe, shpirtin tem për ta ushqyer. O tri ma luftëtar, ju bitë e Skënderbeut, kërkoni ju shqiptar, lirinë e më mëdheut, se mjaft në robëri, o e mjera Shqipëri, o djemë rëmbeni pushkën, ja vdekje e ja liri.
E pasë po i recitojmë Kosovës, e po i kënej Kosovës, vendosi me shkute Shqipëria. Një këshillë e imja, që ndoshtë antartë me ndot i vyjnë, nuk duhet të imponohet poezia, të mersh veç ton ki me lezu ose heq, se në poezia është me rëndësi që të ketë metaforë, dhe atë metaforë të mos e kuptoj fillë, po në nëllat të shamenu në pak kujna qka deshti mi thonë, qka deshti kështu, dhe me thonë poezia kjo është ona tekstuale. Kështu që recitimi u shku mirë, paracitja mirë, për mu nuk ka vretje, nuk e di për kolegën. Informacion shtesë, çdo fëmi vjen me vetë bagajnë e vetë, dhe me thonë po, materialet, çdo gjë që vjen në sot dhe në se cilin etapë të cilin na kemi punu, i kemi sjell me materialet e veta. Unë do të thotë nuk përzihemi se çka unë sot jo, e mora vesh isha bë më ka jo, isha bë gati për monolog, tash e mora vesh është poezi. Unë desha të jap këshill recitatores kësaj vajzës që përmes kësaj këshillës time të morrin edhe të tjerët në talent se të zgjedhin poezitë që një uri ose një njerëz që e dëgjon të lën pak në dilemë. Kujt i tha, çka deshi me i thonë, mos me konë poezia që të kuptohet qysh në strofën e parë, nuk ke vrejtje këtu, nuk u kje vrejtje, kjo është vetëm përmes kësojna që të morin vesh edhe të tjertë. Poezia sa ma e fuqishme tekstualisht dhe me recitimin tënë të shkëlqyshëm, ki mujtë me shku edhe ma shumë, ki mujtë mos me mlonë mi folë këto fjallë hiqë vesh mu që unë konë me të thonë po, po me gjithat është po. Falënderit. Edhe unë tajtona me mendimin. Falënderit shumë. Rinsa falënderit që të në atësi. Falënderit të skandalur. Ata janë gjithë dëherë me neve. A ti kim pak në Shqipëri? I kim pak në Shqipëri. Ishim, kishim shqiptar nga Shqipëria këtu. Mirë po kemi prapë konkurent që vinë nga Shqipëria. Do i kim Shqipëri dhe do shkojmë në ndalimi në qytetin e Fierit. Dhe nga Fieri me vjen Alessio. Një duar të kitje. Shkojmë Alessio në skenë. Së në këtë gjithë. Alessio, herë në kaluar, kur ka arë në tajnë në show, ka ardhur me të bukuren këngë. Por rrugës, me ndumë që bënën poezi, po që e ka një problem. I shala, thasë, më thotë profesor Dibrani me liviz, me dure, me kam, thasë, nuk po më shkon, tha jo, tha, po gjithës e tha, do mundohë me botimen. Kështu që, Alessio, cila është poezia sot? 7 prill. 7 prill. Alessio, e shofim së. Kopilove, o kopil, e u lute, u këpute, një qimpash në dhe u fute, naturisht një tradhetor, spor e fisit arbëror, e për thasmin me daule, kur gjënditën të bëmpule. Na gjeti dhe na ra, vret qiponjen që su vra, nuk u vra dhe nuk do të vritet, poshtë për pjetë me vrullë vërtitet. Ja dhe himni që në thuri, himni zi i një qivuri, eja, alala, të naroj, duqeja, guguqeja, letëroj edhe flamuri sa përsy e përbela. I pa besi ta di pra, ndërka sole me një tra, që nga shkodra gjërë në dropull, rona i që i thëm popull. Ajo dorë që re dy bekun, ditë shkrep edhe dy fekun, nëse ditën qanugar edhe natën thurlitar e kalit grushtin dhe e varë nga këmbët pushtin. Një poezi që vjen në jug dhe e lidhur bukur, kur na erdhi poezia në fillim, ne u munduam që gjisin disa fjalë që donin zbërthejnë, sepse zona është zonë dhe dëshme di se ku të cila zonë jena. Por gjithësësi, Alessio duhet të dim, është për herë të parë në një skenë si kjo. Kështu që një duar të kitje për gjitha ta fëmi që vinë për herë të parë në një skenë si kjo. Ne e kuptojmë se nga zona ku vjen e ka atë poezinë të asoj zone, të qatë dijone të shprehurit e gjitha ato, por disi po shkonë sukur në atë mënyrën robotike, e thetë një fjallë, tap, dyqysh sukur nuk e di, ndoshta e poshë që trim nuk ka, por është, ndoshta edhe poezia nuk i ka pëlqy, kështu që për herën tjetër është mirë me morë një poezi të që ty të flenë në shpirt,
nuk do të ta është e asoj zonë, a është e kësoj zonë. Na të gjithë jena shqiptarë. Mu në merë një edhe të veriut, në të është edhe gegë, sepse arti nuk një kufi, arti nuk një zona, arti nuk një gjithë, ajo është krejtë. Do të thëtë, unë e po e shërë që qitë poezi që e ki lexu sonte këtu paranesh, nuk të ka flajt në shpirt. Bo në ferë të regoma të ka flajt në shpirt që ke poezi. Jo. Pra ndaj me komprimis, mu në bojmë diqka, por me komprimis nëse bojmë. Unë e qështë mendimi e më qështë poshtë komplet, vishtë na i këngëtor diqka. Herën tjetër i libe i kamë. Mu dëshme pru, me na i këngë, me konstruat, me... Si dim, herën tjetër i me i këngë, ne? A, dhe si më bim në i këngë, herën tjetër? Po. Po, me një këngë, në këntojmë herën tjetër. Në të vizjet këto, si këngëtor. Në të vjen herën tjetër, maj pregaditën që poezi, po diçka që ka këtina i pëlqen, që ka këtina i flenë në shpirt, edhe me këngë, pse jo, edhe me ese, me një tregim që ka të regu gjyshja, ty të ka ngellë në kokë, se është diçka interesant edhe të vjenë qatë tregim e përpunën vetë, ki fjallë të tua, vjenë ja kërset, pëpëpëpëp, edhe ne tanë shi s'kem qare pa të thopo. Kjo poezi, mu... Nuk me duket vetëm nëse bojmë komprimis me kolegën të tu. U marim dhe komprimis javën tjetër. Jo, marim... Urë në ushtro pak ma shumë, mësë një i zhgënjim nga kjo, jepja vetës një detyrë, jepja vetës një detyrë, po du me thonë që thuj me vete, mësë më thuj mu se më vjen i noti, po thuj vetë, thuj në të më thëtë që ka dënë kjo juri, se unë e pa e kalu nuk e lonë, po për sëtë e ke prej me e ju. Edhe, unë pajtona me mendimin. Herë tjetër... Një diqka që atë flenë dhe e thu të aman me... Herë tjetër, vime i këngë shumë bukur bashkë para jush. Jemi gati? Falderi shumë Alessio, i falderi nga Pieri. Gjinia maskullore vazhdanë në poezia, sepse tashë kam një djallë tjetër, të cilin... Kemi shtektu bashkë edhe e kemi të pashmangë shumë gara, është shumë aktiv, mirë po është ai që e kemi lezetin e shpisë, sepse kërë ullëtojmë, ai na mon atmosferë, na mon gjithve në qeshje, në harmoni, sepse është veti harmonushëm, pëtëmi duat të kitje, Florenti! Lentë, përshëndetje. Qa kemi përgatit për sot? Për sot kam përgatitur një poezi. Cile është ajo? Poezia titulluat Të hua jemi. Të hua jemi. Ndjekim së bashku në Duartë Rukitit Joja, Florent Dukyqi. Të hua jemi, me prejkuvës. Qish për të thënë, është thënë. Sigurët që zënë venë në tokë, një jetë venë në kemi zënë. Drejt njëri tjetërit kemi mbyllur. Të gjitha rrugët edhe shtigjet. Si dy qytete mesjetarë, me mure, heshta dhe me pirqe. Për natën, kur i lodhur truri, portat i mbyll me qetësi. Ti gjenë një shteg dhe futesh brenda, një shteg që vetëm ti e di. Futesh edhe si në rrugica parqesh, shëtit mes si në revolucionesh. Hynë në përëndra shkujdesur, fanitesh, qesh, ma bën me durë. Po kur më ngjesi zofrohet, nisë që të soësh, befasti, dhe heshtur azi del për jashta, ga shtegu që vesh të edi. E dita vjen, rrëdh prap jeta, dhe ne të dy, si dhe më par, të tot rrim e të pambushtur, si di qytete mesjetar. Me Leni do të shifemi në fund prapë, se kemi bashkë diçka. Mirë, po para këti muhabeti, cili është verdiktim? Po më vjen mirë që to levizit i paska shtrëngu, i paska frenu. Ja, të vjen mirë edhe për levizit edhe për ato. Po prapë, gjithmonë e kom këte që po shkojnë për pëjbojnë fjalim pëjbojnë poezije. Poezija o përjetim shpirtnor, bre, shpirtnor. Dhe... Prapë po e thomë këto me që ndoshta nuk është shprehje si duhet, po diqysh pse bashk për përdojnë një këtë mënyrën robotike, se veç robotit e të sot kena shku qëtu. Adhen, nuk duhet, duhet t'jesh i lirë në poezi. Poezia është artë,
Edhe barem, bile-bile është ndër artet më të komplikume, sepse në përmes një poezie tone, një skenaristi mirë mundet me bon një skenar në 150 epizoda. Para me ndo së ka fuqi poezia. Prandaj une nuk e di për kolegen, por me gjithat, me një dy kroba onësh, po të thëmë po, por me kush që këtu që ti thamë, ti eliminosh. Në regull, një Duarte Okitja për Po në Florenti. Edhe unë pajtoan me mendimin e kolegët. Poezit, zakonisht, thuan me përjetim, kështu që mendoj që mundesh më përmisu. Fillim ke i mirë, pasaj fillove... Edhe trim, mund të ketë edhe trim, trim e në heqe. Mës logarit që të të po kush, logarit e vetën që jeni artist. Nuk pas ka ndoj kështu në i atak së fulmë. Mirë, okay. Fash. Falëndeshëm, të rëndë të Ajo është nga Shkodra, ikim Shkodër. Ikim Shkodër, vjen një këngëtare që është fut, kur ju kam fillu këtë Albanian Talent Show, në kuadër të Top Talentit, ju kam thënë se do ketë mosha pishtat e dhe ata që ndjenë vetën talent. Në Duarte Okitit e juaja kemi Armin nga Shkodra, ftojmë në skenë. Armin, një vajzë që vjen nga Shkodra, një këngëtare mirë se erdhe. Faleminderit. Cila është kënga që ne do dëgjojmë nga Armin sot dhe që do kemi një vlerësim edhe nga ana? Rrëdhë të parë, faleminderit shumë për ftesën, përshëndes publikun, Jurin. Unë pasi nuk e kam menduar se unë kam ardhë për shefin, për shef. Pasi ka kaluar dhe 8 marsi dhe unë jam shumë e kënaqur për evenimentin e fëmijëve, i uroj festave të nanës gëzuar 8 marsin. Gjithashtu kam kënaqësinë të jem sot e pranishme në evenimentin për fëmijë, i uroj gjithë fëmijëve mbarësi, suksese gjithmonë. Kam zgjedhur një balad, një këngë të Bujar Çamilit. Mos u largo. Mos u largo. Do të ndroj mikrofonin të lutëm dhe do kalojmë tek Mos u largo dhe ku tjetër përveç një vajzë që vjen nga qyteti i bukur i Shkodrës për ta sjellur këto. E ndjekim bashkë, një Duarte Okitja. Po së largëm, se s'të kam arru. Ma vep se ti i largë me janë, pra më ke mungu. Po së largëm, po së largëm, se s'të kam arru. Ma vep se ti i largë me janë, pra më ke mungu. Ma të gjanë, s'më mërë që mi, ëndra më më gojnë. Kisha bashkën, unë i lumi, dhimjen bashkën dajnë. Rrim dë dhërë, në mendimaj, dhe shiloj me i të banë. Gjitë më djesh, prasim rasimaj, o që shke mujtë banë. Mos u largo, mos u largo, po të lutem shumë. Dikur ti mu, lutë që mua, o të ashtë të lutem unë. Mos u largo, mos u largo, se s'të kam arru. O dikur ti mu, lutë që mua, o të ashtë të lutem. Faleminderit shumë. Armin, një këngë shumë e mirë, një këngë shumë e mirë që sjellin Bujar Çamili, legjenda e këngës. Armin, shofi se, që në thonë që të dytë? Shkaj me një verdikt të profës. Po, shë, konga e bënd vetën. Armin është një këngëtare e cila ka lënë për mes bregut të këngës. Shumë regullë është, na nuk dyshojmë në tonë, u po edhe zonit, tonaliteti, gjitha, notat,
tona, edhe pse rrjedh shmeria e di sa se kënga këndohet që me morë vesh gjithkush, nuk e di jam kupton. I ka aty këtu diçka pak, po megjithatë deshta ti thon se asnjëherë në jetën time, në karrierën time nuk um po që kur shkon njëri dikon në një talent show, në një shfaqje të organizuar, që këngëtari merret, rregullama mikrofonin, hidis maktol, shamazonin, boni këtu skit, disiplin skin, ti e pa disiplinu në skin, duhet të disiplinuash në skin, jo të kërkosh timi, po sepse këtu ka kush rregullon këtë zonë, jo në teknik, jo në ato, dhe po dështoj diçka të zonë, nuk je ti fajtore, na nuk të penalizojmë në poena, nëse dështon zërimi, jo, ti e shumë rregull, faja ti ka dikush tjetër nëse nuk punon mikrofoni. Kështu që duhet të disiplinuash në skenë, dhe nëse ta lyp dikush, po është këshilla ime, nëse ta lyp dikush që duhet të provohet, mikrofonat gjithmonë provohen një, dy, jo, asse, se këto i kumni vetëm në për, nuk e di, nuk i duron arti këto. Në thotë, kënga e mirë, toni mirë, për mu është fjala, unë jëmë të edho veç mendimin tim, dhe të gjitha këto kështu për mu e ke po. E më rëkullusme, po, një dua të hitje. Po këto hitje, ato hitje. Okej, okay. Dhe kërë të dizajner, janë dizajn. Edhe unë jam njëjtit mendim me kolegun, edhe mu zonin për qaj, kështu që ma shumë s'plas, zonin për qaj, edhe unë jam për po. Falem dhe dojë kërëshit, kërëshit. Organizatorin më të mirin. Falënderoj. E falënderoj shumë që më bëri ftesë dhe unë thjesht kam marrë të marr pjesëmarrje. Dhe kam shumë kënaqësi të marr pjesë në evenimentin e fëmijëve Talent Show, që uroj gjithë nënave shqiptare mbarësi, suksese gjithmonë. Falënderoj. Kam kënaqësi që të marr sërish. Dhe unë thjesht përsëri i pranoj ftesat. Gjithmonë, faleminderit. Faleminderit shumë, ju dua të dëgjoj edhe më shumë për këngëtarën që vjen nga program. Një rrugtim i bukur sot, emocione ndryshme, të cilat ishin pjesa e parë sonte. Dibran, si do të duken? Ishte kënaqësi që ti jesh në vlerësim të talentëve të ri, sidomos trive, mos të preken edhe këta më të vjetrit edhe të tyre po, por me një kënaqësi të veçantë për të rritë. Ishte mirë, ishte kënaqësi, shkoj puna në rregull deri këtu, unë ju uroj sukses në rend të parë, talentëve të rinë, që ata të vazhdojnë rrugtimin e tyre dhe asnjëherë të mos zhgënjehen, qoftë se kalon, merë po ena pozitiv ose jo, ai do t'ja jep mision veti, detyrë vete se unë do të vazhdoj rrugtimin tim drejt artit, sepse rruga artistike, çdo njeriu ka shumë sakrifica deri sa të arrinë njëri në kulminacion. Prandaj uroj suksese atyne, uroj suksese edhe ty, edhe televizioneve, edhe të gjithë gjeruzve, kështu që pres që herën tjetër të na vinë edhe talent, edhe më të mirë se këta, edhe me të di... Keni musos, sa shumë talent për na fresh. Mirë, kështu që urime edhe për ju. Ka ndodhë jashtë të haresët, po gjithë se... Urime edhe për ju. Faleminderit edhe unë u kënaqa, për mua ishte kënaqësi të jem pjesë e juris, pak a shumë e dhash mendimin tim atë mënyrën time jo profesionale, kuptohet çdo herë. Kështu që i uroj suksese talentëve të ri që siç tha kolegi mos dorëzohen, ardhmja e tyre janë domethënë puna e tyre tash shihet, kështu që veç i uroj suksese, shpresoj që herën tjetër njerëzit që dojnë me tregu vetën, qëfar do në muzikë ose në poezi, që le të tregojnë vetën, mos ndalen. Ju uroj suksese. Faleminderit shumë, ne mirë shkojmë me publicitet dhe rikthehemi në pjesën e dytë, ku kemi të ftuar në studio, do të bisedojmë për ta, për sa i përket një projekt tjetër që e kemi së bashku. Ajo është të bashku.